Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Jep dorëheqjen kryeministreja britanike Liz Truss, ajo njoftoi vendimin përmes një deklarate në Downing Street. I have therefore spoken to His Majesty the King. Un fola me mbretin dhe njoftova se po jepja dorëheqjen si lider I Partisë Konservatore. Sot në mëngjes u takova me drejtuesin e Komitetit 1922, Graham Brandy, dhe ram dakord se do të kishte një zgjedhje të leadershipit to be completed within the next week. Sipas një prej kryeministrave më të shkurtër britanike, kjo do të sigurojë që konservatorët të përmbushin projektin e tyre politik. This will ensure that we remain. Kjo do të na siguroj që do të mbetemi në rrugtimin ton për planin fiskal dhe të ruajmë stabilitetin e ekonomisë së vendit ton dhe sigurisë kombëtare. E do të qëndroj si kryeministre derisa të zgjidhet pasardhësi. Thank you. Largimi vjen pas 6 javësh në detyrë, duke bërë atë një nga kryeministrat me mandatin më të shkurtër në historinë britanike. Truss, kryeministre e tretë femër e Britanisë, nuk ishte në gjendje të shpëtonte postin e saj të kryeministrit, edhe pse hoqi dorë nga plani I saj ekonomik dhe zëvendësoi dy poste kyçe në kabinet gjatë javës së kaluar. Pas dorëheqjes së Liz Truss nga posti kryeministres, opozita në Mbretërinë e Bashkuar kërkon zgjedhje të përgjithshme. Udhëheqësi I laboristëve, Sir Keir Starmer, bëri thirrje për zgjedhje të menjëhershme. Sir Keir tha se vendi nuk mund të ketë një eksperiment tjetër në krye të Partisë Konservatore. Kësaj kërkese janë bashkuar dhe Liberal Demokratët, SNP dhe Partia e Gjelbër. Udhëheqësi SNP Westminster, deputeti Ian Blackford, tha se kaosi I plot në qendër të qeverisë konservatore nuk mund të vazhdojë më. Udhëheqësi Liberal Demokratëve, Ed Devery, tha ne nuk kemi nevojë për një kryeministër tjetër konservator që kalon nga kriza në krizë, ne kemi nevojë për zgjedhje të përgjithshme. Pas dorëheqjes së Liz Truss, reagoi dhe presidenti francez. Emmanuel Macron tha se është e rëndësishme që Mbretëria e Bashkuar të gjejë stabilitet sa më shpejt të jetë e mundur. Me të mbritur në një samit të Bashkimit Evropian në Bruksel, ai u tha gazetarëve. Ne duam mbi të gjitha stabilitetin. Në nivel personal, jam gjithmonë I trishtuar kur shoh një koleg që largohet. Radio 7, zëri pozitiv I qytetit. Kancelari Gjerman ka deklaruar se presidenti Rus Vladimir Putin është duke përdorur energjin dhe krizën e uris si armë, mirë po ka dështuar që të thyej unitetin e perëndimit. Si pas Olaf Scholz, përshkallëzimi I fundit I luftës së Moskës nuk do të mbetet pa përgjigje. Even this taktikat e tokës së djegur nuk do ta ndihmojnë Rusin që të fitojë luftën. Ne vetëm do të vazhdojmë forcimin e unitetit dhe vendosmërinë e Ukrainës e të partnerëve të saj. Duke folur para parlamentit, ai tha se Gjermania e ka liruar veten nga varësia në gazin rus, mirëpo është duke punuar në uljen e çmimeve, përfshirë sigurimin e kontratave të reja për furnizimin me gaz nga shtetet e tjera. Pakti vendeve të BE-s për çmimin tavan për gazin nuk do zbatohet për marrëveshjet afatgjata. Qëndrimi I vendeve të Unionit u konfirmua nga kryeministri I Hungarisë, Viktor Orban, tha të premten se në samitin e Bashkimit Evropian është rënë dakord që çmimi I tavan për gazin nuk do zbatohet as për paktin 15 vjeçar që ka Hungaria me kompaninë ruse Gazprom. Çmimi I tavan është çmimi maksimal I lejuar ligjërisht në një shtet. Kryeministri Orban ka thënë në paqin e tij në Facebook se ne kemi siguruar një përjashtim nga çmimi I tavan për gazin, ndaj marrëveshja nuk do të dëmtojë furnizimet e Hungarisë me gaz. Presidenti I Këshillit Evropian Charles Michel ka thënë të premten se shtetet e Bashkimit Evropian do të vazhdojnë të punojnë për të luftuar krizën me energji që ka përfshirë këtë blok. Liderët e BE-s janë pajtuar që të punojnë në masat për të luftuar çmimet e energjisë për ekonomitë familjare e bizneset, ka thënë ai në Twitter. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv I qytetit.